për të ngrënë, është mishi imi preferuar. Më pëlqen kërce ose me yndyrë, si e saj mamani. Më pëlqen e skuqur ose e pjekur. Për ditë lindje ha tort me pol. Grabi qaj pula, dhe ai nuk është pula. Ish, grabi qaj që ha pula. Ta një prit një sekund, në regull, kam diçka për urinë tënde. A ka shumë gjëra që mund të hash? Është një restorant kinez në fund të rrugës. Ose si thua për një taco me peshk, bir. Kjo fura ka mbërcira të mira. Sa i mirë, sa i shishme, e pullë foto në gojën time. Ti thua për një hot dog me ketchup dhe mustard. Do të pëlqej shumë, të siguroj unë. Jo, unë dua pak pollë, nuk gënje, ti e pireku i me pollë. Në vend të pullës, provo mish në derit. Vetëm të lutem, ule poshtë i runin. Provo bizele që gatuan gjysja ime. Kanë 10 gram proteina, janë të ëmbla dhe djekse. Do të dua është të harë gjithë tasin. Kapi qaj pullëve, do t'i hajë bizele. Kapi qaj të pullëve, po i pëlqej bizele. E dija që do më binde shë e bilë. E di qëfar do të shkonte me këto bizelet? Pull! Oh! Hajde këto, pull! Pull e shkonë